Tashmosh në tavolinën e SPAK dosja e tenderit korruptiv me objekt blerje uniformave, shmbathje e këpuc të 10.000 policëve të shtetit për 4 vite për shkak se ish ministri i brendshëm Sander Leshaj, krye policia Ardi Veliu, si skenues e realizues të vjedhjes, nuk hoqën dorë nga kjo afere pisët. Prova kryesore dhe e qartë e vjedhjes së dirigjuar nga Ardi Veliu në favor të miku të tij nga Vlora, biznesmenit Ismail Kadiu, është fakti se ky tender është bërë 2 herë. Herën e parë kur shefat e uniformave blu menduan se nuk do zbulohej vjedhja me falsifikim çmimesh për njësi, me fond limit 28 milion euro për 726 artikuj mallra. Herën e dytë pas plasjes së skandalit në media, tenderi u bë më 14/7/2020 i përsëritur me të njëjtin fond limit, por duke paksuar artikujt mallra nga 726 zëra në 486 zëra mallra. Me këtë marifet po me falsifikim çmimesh vjedhja është 10.8 milion euro, duke shtuar afro 60-200% për çdo artikull uniforma e këpuc, ku rekord ishte kapelja me vlerë sa një pag mujore inspektori policie dhe këmishat verore me vlerë sa një kostum dimror. Sipas llogarisë financiare për 10.000 policë, rezulton se me tenderin që i është dhënë Kadiu të Vlorës nga miku i tij Ardi Veliu, janë zhvatur nga 1.080 euro për uniformën e çdo polici, mëkat të cilin e ka bekuar edhe ish ministri Leshaj duke vënë firmën mbi tender dhe duke e quajtur shpifje. Quhej shpifje fakti që xhaketa e thjeshtë e një polici komuniteti kushton 2 herë më tepër se xhaketa e një drejtuesi të lartë policie që ka aksesor shtes ose një pal këpuc verore, kushtojnë sa 3 pal këpuc dimrore. Ndërsa krejt veshje kostumi e Ardi Veliut si krye polic kushton 88% më lirë se kostumi i policit pa grant. Ekspertët e prodhimeve tekstile të policis kanë konstatuar se vjedhja e bërë me këtë tender, fshehur në kontratën që ka marrë Ismail Kadiu i firmës DE SHPK, ish qollari SHPK, është 13.268.757.780 lek të vjetra pa të vëshë ose 10.8 milion euro. Kjo vjedhje është e barabartë me 239.985 uniforma policore llogaritur në tenderin e parë, por hequr në tenderin e dytë pa e paksuar fondin limit. Edhe në tenderin e parë, vjedhja me çmimet e larta të uniformave ishte në vlerën 5 miliard lek të vjetra, ndërsa shtesa e vjedhjes deri në 13 miliard lek është inskenuar duke rritur vlerën e shumatorës për cop mall. Nëse SPAK nuk e di, duhet të përfshinë hetime edhe këtë fakt. Para një muaji shteti gjerman i dhuroi Reneas 200 pal këpuc speciale me qafë për aksione malore, të cilat kishin çmim tregun 150 euro një pal. Ndërsa me tenderin e Leshajt e Veliut u blen nga Kadiu i Vlorës këpuc dimrore për meshkuj me çmim 28.066 lek një pal, ndërsa këpucët e thjeshta për femra janë blerë me 137 euro një pal. E sigurt mos mjaftonte vjedhja 10.8 milion euro me falsifikime çmimesh për njësi artikulli, firmës DE SHPK, ish çollari SHPK, i është dhënë tenderi me ofertë 98.87% të fondit limit ose 27 miliardë 690 milionë 527.760 lek pa TVSH nga 28 miliardë e 3 milionë e 475.700 lek pa TVSH që ishte shpallur gara. Faktikisht tenderi u dha firmave D&E SHPK, Summer Conf SRL, Lover SRL dhe Jakupoglu Tekstileve deri sam Tik as vedet Jakupoglu, por përfaqësuesi i rezultatit sekser tek shefat e ministrisë ishte Ismail Kadiu i firmës D&E SHPK, vërtetuar nga kontrata e lidhur më 10/9/2020, publikuar në buletinin APP numër 77 datë 28/7/2020. Çudia është se tenderi kishte si specifikim kontratë vetëm me një firmë fituese, ndërsa drejtuesi i policisë së shtetit në shkelje të plotë të ligjit ka shpallur fituese 4 firma të bashkuara, mes tyre edhe firma e turkut Vedat Jakupoglu, i njohur i Ardi Veliut gjatë kohës kur bënte trajnimet në Turqi. Një tjetër pjesë hetime nga SPAK është dhe fshehja e të dhënave, duke e bërë kontratën për 4 vite pa detajuar grafikun kohor, për sasinë e veshjeve dhe këpucës të çdo viti, madje sasia sipas artikujve zërave është korrigjuar edhe pas nënshkrimit të kontratës, gjë që tregon se po bëhet vjedhje mbi vjedhje. Bosi Ismail Kadiu nga Vlora, që ka përlarë tenderin pagare me kosto 10.8 milion euro më tepër se kosto e reale, i di më mirë këto fakte e mund t'i sqaroj para SPAK, sepse po i zbaton sipas pazarit që ka bërë me shefat e policisë e ministrisë. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.